رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله استندرشم në pasi që folëm për gabimet e namazliut që ka bon në ditën e gjumans, në mbetin edhe disa prej gabimeve të cilët ndodhin me gjematlit me ato të cilët e falin namazin. Prej gabimeve vëllai të ndershëm, edhe ndoshta e cekëm javën e kaluam, është që lëvizja e shumë nëpër xhamat, hecja nëpër xhamat, pa marrë parasysh është hecja për disa punë të veta, apo hecën mi afru dikuj prej xhamatit ujë, apo diçka tjetër. Pa marrë parasysh në ditën e xhumas gjatë hutbës, në veçanti, nuk duhet njeriu të angazhohet me asnjë sem tjetër, për vetë se ajtë të koncentrohet dhe të të gjënë khatibin, se kështu është sunnet i pejgamberit alejhi salatu wa salam, për shkak nëse angazhoshti me sejnë e tjera, duke ligjeru khatibin në gjuma, atëherë ti nuk do të dash prej dytës e gjuma, për vetë se do të nuk e ke fitue atë e cila shpërblimin e ditës gjuma. Do të del në dytën e gjuma pa shpërblimin e ditës e gjuma. Cekëm që njeri u ditën e gjuman, po ashtu, prej gabimeve është që mosta t'im ledhe kam për gjoksin e vetë dhe t'im baje me dur. Kam të veta t'im ledhe për gjoksin, apo petkën e mbështjel, se ka ndalu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, se njeri u kur të ullët në tokë dhe pastaj i afron gujt e vetë për gjoksin e vetë dhe kapët me dur, atër kja është një që abdesit shumë ma shpejt mund të t'i prishet, dhe dita kjo pozit është që t'a bje gjumin. Kjo pozit është që ta bje gjumin dhe nuk lejohet me i kap dur dhe me i mbështet për gjoksi. Po ashtu e cekëm prej gabimeve që janë truprojet gjatë namazit të gjumans. Do të ne s'kambroj në dëregje, se këto të cilët që në kurset partë të muslimant këtu të ne, nuk hinë hisë gjami. Por që të sirujnë? Por shumë në kjo ndohë truprojet në për shtetet arabe, dalën që shtu e falin e gjumon a i herë, me dalën me specialca, me një me helikoptera, kujt diçka, pak mi mbashtru musliman që i dhe me këto po falen, këshire dhe këto ka nërë ditën e gjumonën, në tonë mos jashe e sytë në gjami kur njëherë, Allah i narujt. Do të që nuk ka nevoj dhe nuk është konë prej sunetit për nga merit sallallalli o sallam, që khatibi apo imomi me pas truproje në namazin e gjumaz, kejt e falin namazin në gjumaz, a i raj si kur stupës ati për para këtë gjematit, se duke kalzu të me që këto e mbrojnë atë apo diçka tjetër. Prej gabime vëllës të ndërshëm, e cila është normal të në nuk praktikohet, kjo gabim është prejke apo bereqeti prej khatibit, kur zrepje për hudve me prejke khatibit me marë në i bereqet. Sa është në i kusha, këtan kja nuk është bidat dhe nuk është prej dinit Allah, subhanahu wa ta'ala, nuk lejot mu prejke as të mimberi, as prej khatibit me forkua, nuk lejot përvesh më një sen që në lejot neve me forkua, apo me prejke me dorë, është guri zi. Apo me puth, që shka thëmë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Sa Omer radiallahu anhu, kër u ka afru nër të guri zi, ka thënë o guri zi, unë e di që jeti gur, asë nuk s'il dam, asë nuk s'il dobi.
Por e kam pa Resulullahin sallallahu alaihi wasallam duke puth, po të puthi edhe unë. Se për ndryshe s'kisha puth. Jo, kjo në këtë vend është i lejohet me prek gurin e zi, apo me puth Allah së të ndershëm. Prej gabimeve është do të që mendojnë se ditën e gjumon me ledzuën 1000 herë kullu vallahu ahad, suratul ikhlas. Kjo sa kërkundi Allah së të ndershëm, asë nuk është prej dinit Allah subhanahu wa ta'ala. Do të thotë se kush e ledzon, do të thotë 1000 herë kullu vallahu ne ka bleje vetën e vetë pi Allahit. Dhe ne ka liru e vetën, do të thotë Allah, sa s'ki ma. Jo, të shkonë që ashtu me knu ka 1000 herë, këshim knu edhe këshim shku drejt në gjennet. Për nuk është kështu Allah së të ndërshëm. Prej nesh Allah subhanahu wa ta'ala lipën pun. Prej nesh dini është vepër besim, vepër dhe shprejhje. Kjo është regull, pa njona prej tyre nuk ka mundësi të mbohet feja Allah subhanahu wa ta'ala. Cila përënohet njona prej tyre, ndash besimi, ndash shprejhja, ndash vepra, e kërënu imanin tante, e kërënu besimin tante. Dhe të pa tjetër këto të beshesh me zemër, të shprejsh me gjoj dhe të qesh me gjymtyr tuja në praktik. Pre gabimeve që ka bëhet Allah së të ndërshëm në ditën e gjuman, ashtë mos prezenca ditën e gjuman të dhëndorët. Dhëndorë ato që martohet, e thonë dhëndorë. Kër të martohet, dikush të si të martohet e beqare, që është një hadith për nga mirë së lëdhë dhe lësem, duhet menen 7, si të të vejushe që i ka martohet, do dhëtë 3 ditë. Ullës të ndërshëm, kër kush se ka thonë se si të martosh më zdiqë me e falë gjumon, as kush se ka thonë këtë. Do të t'i prej vej pra aktiviteteve tuja që ka i ke, i pakson gjatë, do të t'i pakson kur t'jesh, do të t'jesh ma afër grusë tonë dhe ato ditë. A më njo me lënë ditën e gjumon, se s'ka kërkund bazë dhe argument që e banë si të martosh t'i mësë më falë. Këtë kër kush se ka thonë. As kërkush nuk e thot, nuk guxon. Namazis guxon me ulon, pa ma parasi shka do të ndodhje. Dhe ty duhet me dal në gjami. U martohave, së martohave. Dhe ty duhet dalish në gjami, dhe ta adhurosh Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe kjo nuk ka bazë kërkundi, se ti si të martohash, a, du t'i rishnu së 7 dita taj mirna. Ti ka zoj që une këtu jam, që si të thuash, ja. Dhe të ty dhele fali i badetin, as nuk u dzotë përshemë ta paksojsh dhe thotë qështje me namazin, me gjemot. Dhe thotë të mësë flasë në parë dytën e gjumon. Po ashtu prej gabimeve që ka bodë në dytën e gjumon, Allah e së të ndërshëm të gjemot lit, ashtë se e lidhin namazin fars me nafazin na file me njëherë. Qysh e lidhin namazin fars me na file? Po shemë lhoxha jep më selam, më fars, assalamu alaikum rahmetullah, Assalamu alaikum wa rahmetullah, a i minja qëtë Allahu Akbar sunjetin. Kjo nuk është prej sunjet për nga merit sallallahu alaihi wa sallam. Shekhi Islam ibn Taymi, rahimullah, thot, prej sunjetit për nga merit sallallahu alaihi wa sallam, ashtë që me ndajt farzin prej na files ditën e gjumon. Me ndajt farzin prej na files ditën e gjumon. Se për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ka ndalue me e lidhë namazin me namaz. Teri kur teri sa të ndajsh njënën prej tjetërës, ose qosh, ose fol. Të ne, ja, s'ka, sallamu aleyhi wasallam, Allahu Akbar, drejtër edhe, mos me fol me kërkanë, se s'man, për kundra zi, mush me fol me dikanë bas farzit. Për kundra zi, mush me fol me dikanë bas farzit, që të qosh që tash ti e ke mbaru farzin, tash ti do qosh me falë sunjetin e gjumas a drejkës. Ha? Gjumas a drejkës? Gjumas. Pse jo drejkës? Së s'ka drejk a dit. Nuk ka drejk a dit. A dit nuk ka drejk. A dit është dita e gjumas, me koni këshin dhonë drejk, si ditën në mërkur, si të martën, si të entën, si të shtunën, si të delën. Qka thojna? Po shkoj me falë drejkën, apo? E kur vjen gjumas? Ku për shkonë me? U ka vesh, u ka dretu, u ka boj heshëm, ha? Thot, po dal me fal gjumon. Shkon e fal, thot, dal e fal gjumon, a e fal drejkën, fal drejkën. Ku ke paket? E të ja, dhe thot, se kja është e gjumon, Allah e së të ndërshëm, dhe dhe thot, nuk ka drejkë atë dit. Kja është që kështu në kam supe nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thot që të ndajna farzin prej na files me, ose me mabet, ose ndalësh që të kalzosh që tash kam baru farzi, tash dhe të hinsh në file. Pre gabimeve që ka është Allah së të ndërshëm, që ndodhët në ditën e gjumon të namazlit,
Falja e namazit drekës pas gjumaje. Falja e drekës pas gjumaje. Kjo Allah së të ndarsham, është pajtimi gjithë ulemonve, që atë ditë është dita e gjuma. Nuk ka ditë e drekës. A ditë është dita e gjuma? Ska drekë. Të ne thënë, jo, duhet me falë drekë. Mëse me helbet, mësë me të pranu gjumaja, e ke zavendëson drekëa. Ki dini Allah, nuk është me mentë, Allah zni. Ti nëse falë gjuma, edhe farës farëzin e drekës, që shmendojnë të neje, atër ti sa ko namaz dike bon ditët, ditë në gjuma? Gjasht. Sa ko në ka bo farës Allah subhanahu wa ta'ala neve gjatë ditës? Pens. Atër ti nëse falë, sa bohin? Gjumon, drekën, i qinin, akshamin, jacin po dalën gjasht. O ti du t'i nështrosh urdrave të Allahut dhe të sunet për nga merit alej salatu e salam, për shkak se dytën e gjuma nuk ka drek. Dhe ty e fal adit farzin e gjumajës, pas asaj e fal sunetin e gjumajës. Për këtë imam në ujë ju thot, kush fal drekën, para se me hik gjumaja, ajo nuk i pranota i badet. Dhe do të nëse ti gjumoja s'ka hik, ti falën drekën, nuk të pranohët. Nuk të pranohët. Se ti gjumoja t'u kalip, s'u kalip dreka. A nëse t'hik dreka që jenë nuth, ose të zëtë gjumi, ose pa marë, pa asisht ndodhë në isantë, kalon prej kosëve të gjumoja, atër të bje qka? Me falë, drekën për shkak se t'ka hik. Gjumoja, a më në teri sa gjumon t'i e ke zonë, edhe mu që me falë drekën, nuk lejohët, se nuk na ka mësu kështu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj për sunet Allah së të ndarsham, dhe thot që për nga meri sallallahu aleyhi wasallam na ka mësu njeve se dytën e gjuma, dhe të falën sunetet e gjumas. Jo drekës, drekës, buna një ti fali, di sunet e drekës të fundit, që shtu më duke të thajnë, më zgabofsha. Son sunet, son këntur që son dhe të fund, sonë sunetë, unë të më dishtë dhe të sonë, dhe të jatë, është fundë, taj fundë, bërë, të i shqipë, bërë, mësë, të i turqë. Dhe të thotë, dy sunetë e fundit, të drekës, nuk ka, ka këtu sunetë gjumaz. Sunetë dhe gjumaz, në ka tregu për nga mirë, sa nësami ka falë dy mënyra. Asë nuk është kjo që ndodhën të ne, për shumë të si të opet se lomi kretë gjumati do në pijamije. Për nga mirë, sallallahu alaihi wasallam, kure ka falë gjumon, ka falë farzin, ka mojtë khutbën, e ka falë farzin, ka dhenë selam dhe ka nejnë, ka bisedu me dikan, dhe u ka që ka falë 4 sunet të gjumas. Ka falë 2, ka dhenë selam, i ka falë 2, edhe ka dhenë selam. Për nga meri Allahot, ose i ka falë mbrenda në gjami 4 sunet, vetëm 4, kur gjonë tjetër? Kur gjonë tjetër, 4, ose në kërë si ka falë për nga meri Allahut 4 në gjami, kërë si ka falë 4 në gjami, shkon të shpia i falë 2. Do të nëse shkon nuk i falë në gjami, që e si kur të ne që i dalën për gjamije, gjemati. Do të duhet me shkuaj në shpimi i falë 2, se kështu ka vepru për nga meri sallallahu aleyhi vesellem. Nëse nuk i falë në gjami 4, i falë të shpia sa? 2. Ose të duqoni jotë, ose të puna jote, së ndështë ato që dalën shpejt, për shkak se kanë obligime. Amë në kur qëkojsh në lokalin tante, apo në shpijen tënde, i falë edhe dy sunet që me plotësue, qka? Sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe kështu plotësohet gjumaja. Do të kuptuam se në gjuma nuk ka drekë atë ditë. Atë ditë ka, do të dy farzët e gjumas, dhe ose 4 sunet pas farzët i falë mbrenda gjami, ose dy sunet i falë të shpia. Këto ishin disa gabime që ka bo në ditën e gjumon. Ta është do të kalojme o lesë të ndëshëm të gabime të cilët banë në namazin e bajramit. Në namazin e bajramit. Neve në kanë betë edhe pak ishë në pas kësaj, gabime të khatibave, dhe do të ligjëruzve që ka e në khutbe, ajo është për ne, ju për ju. Po anë, i dy, një bon vaki, ju bje rendin e mu bo khatiba, kësë së dim, dy një dykun shkojnë në pushim, dalë dikush me mbajt khutbe. Do të dhe edhe mënira e të falmës namazit të frigës, inshallah. Ato të dilom fund bi idhni lajt ala dhe të të mbarojmë këtë liber, inshallah, nësë Allahu në ka shkujt e gjel hala. Pre gabime që i bat,
të namazlive në namazin e Bajramit, Allahs të ndershëm është e para është me gjallëru atë natë me fest, me festu natën e Bajramit. Do thotë nata e Bajramit është me kandile, me qameta, me kallëzue, me do thotë a, me kallëzue, do thotë me botë madhe. Do thotë kjo nuk është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se hadithet që kanë ardhur për me gjallëru natën e Bajramit janë hadithe të rrënshme. Janë hadithet e rrënshme, se janë hadithet vërteta. Një prej ative haditheve të rrënshme është, që kurse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e gjallëron natën, katër nata, kush i gjallëron katër nata, ati është obligue gjenneti. Ha? Shumë kështu shumë miru, Allah, kem tuk natës. Ta pëshkopin, halvën, baklavën, dritat, reflektuarat, edhe top gjennet. Ha? Dhe kush i gjallëron katër nata, ato i është obligu gjenneti. Kështu shumë mira. A më në ditë është i rrenjë, shumë kërkun së në shtiq. Ska bost. Natën e tërvijes, natën e tërvijes në haqë, okja. Në ditë para, do të të ditëve të haqit. Natën e Arafatit, dinat u banë. Natën e Kurban Bajramit, dhe natën e Fitër Bajramit. Këto katër natë, kush i gjallë, ju është të obligu gjenneti. Me konë që ashtu, kam të bërë, për zotë i mirëse hadithë të rrënjshme, i kam të pësu muslimat. Po, bërë një hadithë të rrënjshme muslimat, a, si ta po ishtë i nërshu, shkove në gjenetën, as namaz, as zekjot, as sadako, as kur zho, këtë rafsh. Zotë i mirëse hadithë të rrënjshme, e kanë deviju me jetin o vlazni. Një, kë hadithë është i rrënjshëm, nuk mirë, të iqë kërkuni. Dë, hadithë tjetër edhe kjo është i rrënjshëm, nise sigur kje i pari. Ashtë. Do të kush e gjallëron natën e Fitër Bajramit, do të Ramazanit, dhe natën e Kurban Bajramit, thot nuk i vdes zembra ati atë ditë kur do të vdesën zembrat. Oh. Wallah, sa kollaja, qështë atë do të reflektuara, do të atë linja dhe usas, ma, a këtan. Dhe thot nuk i vdesën zembrat atë ditë kur vdesën zembrat. Më thot, kështu me po, shumë, do me dhe në modha. A më në hadithi është i rrenshëm, dhe nuk lejohet. Në këtë mënirë nuk lejohet. Pastaj po ashtu vëllai, ndërshëm prej gabimeve që i kanë bërë tekbirat ditën e Bajramit, i kanë shtu prej vetes së vet dhe i kanë teprue. Do kjo nuk ka ashtu thot, duhet me ditë se prej sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd. Kjo është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në ditën e Bajramit për flas. Kështu duhet me i bërë tekbirat besimtarët në ditën e Bajramit. Pastaj, prej gabimeve që janë që mendojnë se kur do thotë namazi i Bajramit është sunet. Namazi i Bajramit është vaxhib për vëllezër të ndershëm. Do thotë për këtë arsye do thotë e lan ajt se so kur nisen. Përkundrazi, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka urdhëruar edhe gratë me dal namazin e Bajramit. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka urdhëruar që edhe gratë të prezantojnë në faljen e namazit të Bajramit. Pse të ne se praktikojnë, do të nuk do të që kjo në regull. Kjo është një mangësi të ne dhe të imamat, të khatibat, të hoxhallarët, të cilët nuk e nxitin ummetin që edhe gratë edhe fëmijë që dalën dhe të ndajnë gëzimin bashk. Që duhet pa tjetër, do të kjo është që ka urdhru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ne duhet të ngjallna këtë sunnet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, prej gabimeve që bëhet në ditën e Bajramit është mos bërtitja e tekbirave me zonë. Mos tekbirat, bërtitja e tekbirave me zonë. Do thotë duke shkuar xhami edhe duke u kthy prej xhamisë. Jo njëoni me thon Allahu Akbar, qëhet Allahu Akbar. Jo, kjo nuk është presionet pejgamberit. Po unë bëj tekbirin veti. Me zot nalt, a i bon me zot nalt në veti, kin veti, kin veti, dhe qka? Bëhot zonin, bëhot kalabalak zona dhe ngritet zoni. Kështu është sunnet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë mënyrë duhet që çdo besimtar, çdo musliman, që ta qanë sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në vend. Prej gabimeve qka bëhon, dhe thot, është se për Bajram, dhe thot, për Bajram, thirin i kamet apo e zonë. Prej sunetit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam, Allah e së të ndërshëm, në kur të falet Bajrami, nuk ka as i kamet, as e zonë. Nuk ka as i kamet, as e zonë. Hadithi që ka ardhë nga Jabir bin Sumra, radhiyallahu anhu, thot,
jam falë me pengamerin sallallahu aleyhi wa sallam bajramin, dhe dhe të ditën e bajramit, jo në herë për më shumë se dy herë më shumë, thot pa ezan dhe pa ikamet, dhe thot jam falë, pa ezan dhe pa ikamet, dhe thot kish pas ezan dhe pa ikamet, kish kralzu ki sahabi. Pashtu Ibn Abbasi dhe Xhabir radiallahu anhum kanë thonë, lem jekun ju dhe një omel fitër nuk është thirë e zonë ditën e fitër bajramit, as të kurban bajramit. Do të nuk është thirë e zonë as i kamet. Do të kjo është prej shumë se leve dhe sahabeve radiallahu anhum kanë tregue se nuk është thirë as e zonë as i kamet atë ditë kur kanë dalë besimtartë me falë namazin e bajramit, edhe pse prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ashta mu fal namazi bajrameve jashtë, jo brenda në xhami. Jashtë do thotë musalla, i thon në hapësir. Kjo është prej sunetit pejgamberit alaihi salatu wasalam. Dhe inshallah Allah subhanahu wa taala na mëson gjithë musliman që e praktikojnë këtë sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në ditën e bajramit, kur shkoj njerin musalla, në atë vendin ku falët bajrami, nuk falë namaz tjetër, për vetë se, qka? Bajramin, nuk falë qka? Namaz tjetër, për vetë se? Bajramit, as para, as mrapa. E, ka shumë prej namazlive, dhe thotë, kur dalin musalla, i falin dyre qatë. Dhe thotë, nuk ka as një argument që e ka bo dikush prej sahabeve, radiallahu anhum, që ka falë dhe një namaz, thot Ibn Abbas, radiallahu anhuma, thot, ka dalë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, jau me idin, dytën e bajramit, fësalla rekaatejni, dhe i ka falë dy reqat, lëmë salli qable huma, wala ba'de huma, dhe nuk është falë, para këty dy reqatve, as para, as mrapa. Dhe thot, ka dalë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe ka falë dy reqat kanë, bajramin, thot, së shfalë, as para, as mrapa, dhe thot nuk ka falë namaz tjetër përveç se këto dy reqatët e bajramit. Po ashtu Allah së të ndarshëm nga Ibn Omer radiallahu anhuma, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ka dalë në dytën e bajramit, nuk ka falë namaz para, as pas. Dhe thot që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka bon këtë dhe as ne nuk guxojna me e bane këtë. Do të zgudzan, për këtë Imam Shaukani thotë që gjithë hadithet na tregojnë që nuk është e preferume me fal namaz para bajramit dhe mbas bajramit, kur dila me fal në musalla në vendin ku falat do të thotë namazi i bajramit. Thot Zuheriu, lem asma ahad min al ulemaina, thot Zuheriu rahimullah, nuk kena dëgju asnjë prej ulemave ton që dikush e ka cek se dikush prej selefëve ka fal namaz para namazit të bajramit apo brapa. Do të nuk kemi pa, as kemi dëgju, dhe kjo do të nuk i takon një besimtarit që të bëjë diçka në krijen në veti. Po ashtu Allah së të ndërshëm, kur falë namazit i bajramit, nuk ka naj fjal apo naj thirje. Me thonë, që një falë një namazin e bajramit, erdhë vakti namazit. Dhe do të nuk ka. Do të qohë ti mami, që ja falë namazin dhe të kuptojnë gjemati gjithë, se tash është koha e kujtë, e namazit dhe qohon me e falë namazin e bajramit. Prej gabimeve që ka bëhet Allah e së të ndërshëm, ashtë tekbirit e bajramit kur të miren me zanë gjemati. Kjo nuk është prej sunetit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Thot Imam Nawawiu rahimullah, thot, prej sunetit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam, është që tekbirat të jenë fshehur azi. Dhe dhëtë me vetën të ndë, Allahu Akbar. Kurse, imami e bën me zon. Pse e bën me zon imami tekbirat? Që ta të gjojnë gjemati. Ki është sunetit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Jo imami Allahu Akbar, në gjemati këtë basë Allahu Akbar. Dhe dhëtë jo. Por dhe thot, ato thojnë Allahu Akbar, me vetën e tyra, sajnë dhe gjënë vesht e tyra, jo t'ingren zanat e tyre, por engre zanin vetëm imami i cili ja falë namazin e bajramit.
Disa mendojnë se mes tekbirave të Bajramit, do të të kurtot njerë Allahu Akbar, apo? Të në ri pak, apo? Të në thot Allahu Akbar. Ri pak, Allahu Akbar. E mes tyre tekbirave, a duhet me ledzu në i sand, apo jo? Do të të me dhebi në Hanefi, kanë thonë që nuk ka asë një sand dhe nuk ledzot asë një sand. Për shkak se nuk në ka ardhë diçka prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që diçka mes tekbirave kanë lexu apo kanë bëu dua. Nuk ka diçka që ne ka ardhur prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam diçka që do thot duhet me bëu një dua mes tekbirave. Do thot këtë mendim e ka do thot dhebit Hanefi dhe Shafi dhe Auza'i kurse Imam Shafi dhe Ahmedi thon është e preferuar me bo nëj dua, do thot mes tekbirave, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Do thot që nëse e ban dikush, do thot nuk prish pun, por edhe nëse nuk këndon as një send, nuk ka prish as një send, Allah e së të ndërshëm. Prej gabimeve që boho, do thot në ditën e Bajramit, ashtë me qelë hutben me tekbir. Me e qelë khutbën e Bajramit, me qka? Me tekbir. Ose me jip khatibi me tekbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la, a i hiesën ka një shkall, ka një shkall, a këtan. Dhe thot, kështu. Dhe thot, kjo nuk është prej sunjetit për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thot që me e qelë dhe khutbën e Bajramit me tekbir. Por shemë, nuk nisën inë elhamdëlillah, me elhamd, me falemendrim Allah, subhanahu wa ta'ala, po nisën me qka? Me tekbir. E kjo Allah së të ndërshëm, gjithat i ben Qaim el-Gjozi, thot se edhe krejt fukahat, thonë që nga në dakar që khutbja, do thot qelet me elhamd, me falemendrim Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është sunneti për nga merit sallallahu aleyhi wa sallam. Pa më prasi shke khutbja, e namazi që kërkojmë shi, apo ke khutbja i stighfarit, apo ke khutbja të Bajramit, apo ke këtë qka ke pa më parasish, duhet me uqel me qka? Me falemendrim, Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është sunneti për nga merit, alejhi salatu wa salam. Dhe kjo është sunneti për nga merit, sallallahu alaihi wasallam, nisën inë alhamdulillahi, në ahmedu, në staghfiru, në staghfiru, e falemendron Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është sunneti për nga merit, sallallahu alaihi wasallam, dhe në gjdo khutbe, në këtë mënirë ne duhet të qelmi khutben. Jo do thot me tekbir, me Allahu Akbar, Allahu Akbar. Prej gabime pashtu në ditën e Bajramit, Allah e së të ndërshëm, ashta prej gabimeve që ndodhë dhe të khatibat, ashta që mendojnë se dhe khutbja e Bajramit, ashta ka di khutbe. Edhe khutbja e Bajramit, i ka di khutbe dhe të me ullje. Do thot si dita e gjuma. Dhe në khutbja e Bajramit, dalon prej khutbës të ditës gjuma. Khutbja e gjumës i ka dy khutbe, dhe thot. Folë ligjëran e khatibi, pastaj ullët një sekund, një qas të vogën, pastaj qka? Qohët dhe khutbën e ditë. Kurse khutbja e Bajramit është me një khutbe, nuk ka ullje. Khutbja e Bajramit e ka një ullje. Ajo të cilë thonë që dy ullje, është hadithi i dopt. Hadithi është daif dhe nuk mirët ki hadith për argument për shkak se është i dobët. Thot Gjabiri radiallahu anhu. Kam prezentu thot me pengameri sallallahu aleyhu sallam në dytën e Bajramit. Na atë ditë kërë ka falë namazin e Bajramit. Fe beda bis sala, thot ka fillu e me namaz. Qabla lë khutbe, dhe të para khutbes, pa ezan dhe pa ikamet. Pa ezan dhe pa ikamet. Thot pas taj, thot pas i ka kri, thot ka shku dhe u kam bështet të Bilali radiallahu anhu. Te Bilali, u kam bështet te Bilali, u kam bështet për Bilalin radiallahu anhu. Fa emara bit tekwa, ka urdhru që të kenë frigë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe i kanë zit njerëzit që të adhurojnë Allahun të bëjnë ibadet dhe i ka këshillu dhe i ka përkujtu, thumë me madha, pastaj ka shku ka pjesa e grave dhe i ka këshillu gratë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe të kjo është hadithi qartë, që në tregon Gjabir, radiallahu, se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem vetëm një khutbe e ka mbajtë, do të kanë në kom,
i ka këshillu për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka kalzu ders për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe me kash e kam baru Allah zërë të ndershëm. Këto ishin dysa gabime nëma në pikët të shkurta të cilë të bonë në ditën e Bajramit të namazliut. Edhe ato ditës së gjuma, ta është bi idhni lajë të ala në kambet njeve që të flasna për namazin e frigës, insha Allah, se sy falet namazin e frigës, pse ka artë namazin e frigës, dhe sare që atë falet namazin e frigës, insha Allah, donë Allah subhanahu wa ta'ala, dhe të namunëson si të kemi e gjelë, si të kemi jetë, nëse nga ka shkujtë Allah subhanahu wa ta'ala të jetojmë, bi idhni lajë dhe të flasmin këtë, dhe si e cekëm maherët dhe të flasna për gabimet, që banë të khatibat të ligjëruasit në dytën e gjumon, dhe lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na promeson halin tonë, lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na fali mëkatet tona dhe të na bashkon gjithve në gjennet el firdos. Ku e kina qëllu, ashtë prej Allahut, ku kemi gabu, ashtë prej meje dhe prej shejtanit, walhamdulillahi rabbil alamin, Allah i shpërbleft me gjennet el firdos.